Jeton në Gjermani dhe dëshiron me mojt veturin me tabelat Kosovës, Shqipëris, apo Macedonijës, preshej me dvejgje kështu me rodhë dhe, pro ketë ju thunë që s'ko asë një zgjidhje për të mbojt veturin edhe pse e ki shumë të mirë, pro vetëm se e kime tabelat atje. Do zënë e motra, one sot duat ju njëftoj të gjithë dhe se si mund të mboni veturin, pro sa të kini ju dëshirë pro në Gjermani, pa ju gjobit kërkosh, as pa ju obligu të salë me pagu ndo një denim e kështu me rodhë. Do zënë e motra, si që dim, në Gjermani, pro në qovë se kini vend banim të regull, nuk ki drejt të mbosh një vetur pro në mënyrë të regull këto me tabela të shtetit, si që është Kosova, Shqipëria, kështu me rodhë, pro që jënë vendet të treta. Por, si të mboni, si është zidhja? Jo, si shpesheni, kjo është njëra prej veturave tona, familjes, që i kom 10 vite që mbojmë. Pro, por, shka duhet bëni? Duhet të mboni në emën të dikuj në vendlingje, prindit, do një kushëririt, pro, dhe të bëni një autorizim. Kja paguni sigurimin e Evropës dhe nuk keni asnjë telashe, moje sot kish qef. Thjesht, çdo 3 muaj, pro, ju s'ka dën sigurimi, edhe çka duhet bëni, pro, veturën njëherë pak pa i bo 6 muaj, dhe mohon një dit a dy, ta nxjerrni nga Gjermania dhe ta fosni prapë. Pro, mës të rrim vetura mbi 6 muaj brenda. Njëherë mërëna 6 muaj, pro, me dalë. Po, në thëmë, çdo herë ka funi, po e se që dim në asit cili pashkun pushimi në herë është e pamundur, edhe e shvitë zëmë, pro, në atë formë, edhe e nxjerrë nga Gjermania dhe e këthem prapë. Për ndryshe, asë një të lashe nuk e keni vepronin këtë formë si që u thashon. Se për ndryshe me mojtë nëmën të juajin është problematike, por thjesht, mojnë nëmën dikujt në i familjarit edhe s'keni problema. Ndaj vlozën e mutën, ju këshalu ta shpërndoni këtë video, ta abononi në kanalet e mija kushdo që e sheni këtë video, me respekt, Muhammed Bajrami Meti, kaloni se më mirë.